nuk ka mundësi të mos me vrikosesh me atë. Jo, zotrin, nuk dua që ai të jetë pronari i përhershëm i shkollës. Kushdo përveç atij. E po mirë. Derisa të sqarohet kjo puna e pronarit, do ta mbaj Andi Larkin sa më mirë të jetë e mundur. Jo, zotrin, nuk do ta shqetësoj dhe do ta lë të lirë. Mund të rish i qetë për këtë. Po, sa mirë është të jesh mbret. Palaço, më bëj të qesh përsëri. Andi! Unë isha shumë i mërzitur të premten, por tashmë të shkuara të harruara. Po vitimi pezullimit. Ai, quaj e të anulluar. Shkolla ime është shkolla jote. Mund ta thuash me zë të lartë. Mbreti Andi tani prezantohet para jush. Them se kjo e varfëron shumë inventarin tënd të mjeteve që mundet të përdoren për shaka. Nuk ka problem. Ai morë mikrofonin me wireless, kufjet dhe ngjitsin e lezetshëm? Po dhe po. Mos na del ndonjë problem që nuk shkuam në orën e parë? Hey, pronari këtu jam unë. Sot ti gjithë ditën bëje pushim. Oh, faleminderit Andi. Djema, Andi dëshiron t'ju kërkoj falje për atë bojën blu. Do të bënte mirë të kërkonte falje. Do më thënë, ku është ai? Qetësoni ju, e gjejun me njëherë. Ai Larkin është trushkullur. Do ta vras fare. Unë nuk kam dërmend t'ju kërkoj falje, sepse ju djema jeni shumë budallënj. Tani e i vdekur prej vërteti, Larkin. Çfarë është kjo punë? Do të doja të rria shumë gjatë me ju djema, por tani më duhet jam baf. Çfarë? Po tani ç'do bësh, Larkin? Liq, ju urdhëroj të vini me njëherë në zyrën time. Të vish në shkollë pa pantallona është e patolerueshme. Por ai, do me thënë... Në gjiti. Të dy tek zyra! O, djema ju dhe lojrat tuaja me zarar. Është pak e çuditshme të mos futem në telashe, por do të ishte interesante të shihnim sa larg mund të shkoj, mama. Më duket se është drejtori Derosa, por që ka shumë i mërzitur. Mami, më ndihmo, të lutem, mami. E veshe shumë bukur manekinin dhe të silje gazetarët ishte ide shumë e mirë. Jemi drejt për së drejti në shkollën e Gaklit Lindor, ku drejtori zoti Derosa duket se ka ngecur në majtë të dritave të rrugës dhe ka të pamundur të zbres. Po këtu, çfarë është duke ndodhur? Larkin! Ju more shakaxhin të vegjël, Wow, është i zoti, nerva breqeliku, por ende s'ka mbaruar. Nuk do më thyesh dot kur! Bëje përsëri, të lutem! Hyr? Jam duke u ndjer paksa i stresuar, prandaj dua një vend të qetë ku mund të rri. S'ka problem, Andi. Nuk duam që ti të stresohesh. Bëje pushim sot. Qetësohu kur të duash. Në fakt unë jam duke menduar që të rri këtu. Do t'ishte mrekulli. Tek ajo karrigja si për shembull ajo. Këtu? Mos ke të luajtur. Ti mund të ulesh ku të duash, djaloshi im. Rri qetë dhe bëj çfarë të duash. Oh, ju faleminderit, drejtori Derosa. Je më i miri. Tani, keni mundësi të më lini pak, si vetëm? Pa tjetër. Unë po shkoj të bëj një xhiro të shkurtër. Zonja Weebles, mjaft më. Ma kalo kryebashkiakun në telefon. As që nuk